Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të gjitha falënderimet, lavdërimet, adhurimet tona të kënë Allahu të manduar, ndërsa paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen, mbi shokët e tij dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nërëllazër, po vazhdojmë sot me lenë Allah të manuar me një vlerë të re, të rëndësishme të moralit, për të cilën në mësën dhe në uzën shpalli Allah të manuar, fjale e ti Kur'ani dhe sunet i pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Fjale është për ndihmën dhe në mjetë veti, një vlerë rëndësishme që Zotë Gjellewala i ka dhe në nësit madhë dhe pejgamberi sallallahu aleyhi sallam. Njëri është krijes e nderuar dhe privilegjuar Allahut të madhnuar. Allahu Gjellewala e ka përsos, do të tëtë në raport me krijes të tjera, mirë për me gjithat, shumë ka aspekte të dobta. Dhe gjithashtu bota që e rrëthon, në shumë aspekte e sfidon këtë njëri. Dhe jo rëllëherë, ka nëjë për ndim, nuk ka mundësi mi a dalë vetë. Për këtë arsye, Allahu Gjellewala ka bërë që njerëzit të ndihmohen me zvete. Ndihme cila shtrihet në fusha të ndryshme, dhe gjithashtu do të tëtë nënkupton një kuptim të rëndësishëm që njerëzit njëtë një kësaj bote të jenë më afër njëri tjetërit dhe kështu së bashku të jenë në rabë të Allahu të madhnuar. Qka do tëtë të ndihmohen me ndërme dvete? Djetarët e kam përkufizuar në format të ndryshme, duhet të përmendi një përkufizim të shkurë dhe të rëndësishëm. Djetarë kanë thënë se të ndihmuarit në dërmjet vetja është me undihmu në të vërtetën dhe në të drejten, duke shpesuar në bas të kësaj vetëm shpëvlimin e Allahut të manuar. Qëka nuk kuptën me undihmu në të vërtetën dhe në të drejten? Në të vërtetën, kur ka të bëjmë të vërtetën, është një qështje e vërtetë, apo më ndihmu që aje vërtet me triumfu, bashkarisht me bashkëpunu që aje vërtet me dalë sesh, me dalë ndrit, që aje vërtet me ngadhny mbi të pavërtetet e tjera, qëfar dhe kofta ja. Kjo është më ndihmu në të vërtetet, e më ndihmu në të drejt, do të dikush e ka një të drejt që i takon, por dikush ja ka uzurpu, dikush ja ka marat drejt, dikush e ka priu nga e të drejt, të ndihmojmë së bashku t'ja garantojmë këti këtë drejt që i takon, kur të qoftaj. Dhe tërë këtë të bëjmë pas një interes, pas një përfitim, përvec se duke shpesuar shpëvlimin e Allahut. Prandaj, kur themi se duhet të ndihmojmë me zvete, kjo nën kupton. Ne si musliman ne kemi këtë përkufizim të ndihmës ndërsia ndërmjet vete. Allahu Gjellewa Ala në shumë vendë në Kur'an, do tëtë, në mësën edhe teorikisht, por edhe praktikisht dhe si duhet të bashkëpunojmë dhe të ndihmojmë me zvete. Në surën El Asr, Allahu thotë, Wal Asri, shikoni sa është kjo rënditje rëndësishme, Allahu betohet në kohën, që realisht është jeta njëriut, dhe është jeta e kësaj bote. Betohet Allahu në kohën, duke thënë Wal Asr, pasha kohën, Innel insane lefi khusër. Njeriu është në humbje. Dhe kjo është gjykimi i përgjithshëm. Njeriu është në humbje illal ladhina amanu. Pas atyre që kanë besuar. Wa amilus salihati, kanë bërë vepra të mira, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Në këtë sure ki definicion e bashkullimit mes vetëve. Tawasau bil haqq, ata do të thonë kanë bashkulluar mes vetëve për të vërtetën, për hakun. Ka qenë një vërtet, por që është dashme bashkëpunu me zveti që aja me jetës për para, që aja të delë në shesh, që ta njuhi njerëzit, ta shoj njerëzit, të kështu më rratë. O të vasa u bisabër, edhe kam bashkëpunu me zveti në durim. E këtu në durim, ka mundësi me pasë kuptimin edhe të bashkëpunimit në durim për ta shtyjt vërtetën për para, por edhe me bashkëpunu në durim për me arrit të drejten që dikujt i është cenua e drejtë. Gjithashtu në surën El Maide, Allahu thot, o ta'awanu alel birri o taqwa,
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Allahu thot ndihmoni në punë të mbarë, në punë të mira dhe në ato punë që ju sillen devshmëri, ndihmoni mes vete. Wala ta'awanu 'ala al-ithm wal-udwan, e mos u ndihmoni në punë që janë mëkat dhe në armiqsi ndaj njëri tjetrit. Mos bashkunoni për të sill dikujt dëm. Mos bashkunoni me sill armiqsi, jo kështu, por bashkunoni dhe ndihmoni në punë të mirë, në punë të mbarë. Nëse Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka thënë wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Allahu vazhdimisht dhe pa ndërprerje i ndihmon një robi derisa ai rob i ndihmon vëllait vet. Kjo është vlerë e madhe bashkëpunimit të ndërsjellë mes njerëzve. Pastaj ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ad-dalu 'ala al-khairi kafa'ilihi, ai që udhëzon për një të mirë, a që janë gjithë dorën dikujt për një të mirë, është sikur se ai që e ka veprua të mirë. Andaj ndodh që praktikisht ti nuk e ke zbatu atë të mirë. Atë vepër të mirë nuk të ka ra rasti me zbatu, por ke hap rrugë që ti me praktiku. Ke hap rrugë që ti me e zbatu atë mirë, edhe ti ke shpërlimin e praktikuesit, edhe pse rajtë ti se ke praktiku ato, por e ke hap rrugën për me e praktiku ato. Andaj, me një rast, dhe më thonë, tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kanë ardhur njerëz të varfër në xhami pas që ka fal namazin, është kthy dhe i ka pa do njerëz që i kishte lodhur uria dhe varfëria. Në fytyrë ishin të lodhur nga varfëria. Dhe u mërzit shumë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe u pa në fytyrën e tij mërzia. Dhe kur e pa një shok i tij nga sahabët në saf, mërzinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shkoi në shtëpi dhe gjetë diçka të thjesht, jo shumë të madhe, simbolike dhe e solli para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. E hapi dyrën e sadakas dhe ua, do të thotë, ua kujtoi njerëzve se këta njerëz kanë për ndihmë. Pas kësaj, pa fol pejgamberit sallallahu alajhi wasallam fare, as pa nxit askush, praktikisht me këtë vepër u ngritën njerëz dal ngadal, njëri sill të rroba, e tjetri sill të mbathje, e tjetri ushqim, derisa u grumbullua para pejgamberit sallallahu alajhi wasallam një grumbull i marë ndihmash. Atere, si kurse ka arë në transmitim, u ndryqua ftyra pejgamberi s.a.s. dhe busqeshi, dhe qëfar ta pejgamberi s.a.s. Kush e hap një rrugë për punë të mira, apo, e merë shpërblimin të gjithë atyre që i kam bua atë punë të mirë, pa i am munguar atyre atë punë të mirë. Do të të aje ka sirë një ndihmë simbolike, e nështë e ka sirë një grësht ndihmë, por aje ka hapë rrugë që tjetë me arë me ndihmu. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ti që i hapi këtë rrugë, krejt këtë sevap ti e ke marrë. Por kjo sua ka mungu as pak sevapi atyre që ka prurë. Ata kanë marrë, se Allahu ka ballë. Ama ti e ke marrë sevapin e krejt i grumbulli, nga se ti e ke hapë rrugën për me bërë punë të mira. Andaj dhe në rrugë, kjo është hajri i madh. Nga njerë të s'ki mundësi, ndërsa me bërë këtë punë të mira. Por hap rrugë, ndihmoj diku që me vazhduaj me bërë punë të mira, me lejen Allahu të manduar, edhe ty të vjen e mira e asaj që ai e bën atë. Një nga dietarët e ka përmend një rregull që është më rëndësi me kuptuar kur bie fjala për ndihmën mes vete. Se në çfarë kohë shkon kjo? Ka thënë kujdesuni për njëri tjetrin. Veçanërisht në tri rrafsh, në tri aspekte. Kur dikush nga ju është i sëmurë, vizitone. Kur dikush nga ju ka ndo një obligim dhe angazhim dihmane, dhe kur dikush të habitet apo të harran, për kujtane. Kjo është esenca dihmes me zvete. Andaj muslimani ose është në sprovë, që këtu aje ka sjell shembullin e sprovës me smundje. Andaj përgjigju sprovës e ti me përgjigje adekuate. Kur është i smut, a i dënë me vizitu, me ngushlu, me nejt pranë. Ose ka sprovë tjetër, mundohemi u përgjigj konform së i sprova. Kjo është bashkëpunim me zvete. Ka angazhim të kësoj bote nga njëre, ka punë, ngarkesa, ka në me ndihmu, ndihmaja, lehësoja punën. Ose, gjithashtot, edhe ndihm, ma dje me madhe se këto dyja është, kur të habitet, si të habitet, habitet nga udhëzimi, mashtrohet mos dunjas, gaban ndë një mëkat, mos e praktis, duke e kritiku vazhdimisht ose duke shkelmu vazhdimisht me gjykime të ndryshme, por në gjithja dorën ndihmoja,
Andaj ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, unsur akhaka dhaliman au madhluma. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ndihmoje vëllahun tënd, qoftë jetë i padrejt apo qoftë jetë nga ata që i është bërë padrejt. E kanë thënë, o i dërguari i Allahut, na këtë njëri që i është bërë padrejt, na dimsh me nimu. Po qysh me nimu zullumqarit, këti që përpëm padrejt? Ka thonë, ndalën nga padrejtësia. Edhe kja, me ndalë është ndim. E ka konzru pejgamberi sallam, ndim. Andaj, muslimanët bashkëpunojnë me zvete, në këto të i rafshë. Edhe me zvete, por edhe me të tjiret. Kur janë në sprova, apo kur kemi angazhimet të ndryshme, por edhe në udhëzim. Nuk e ndajmë, ose nuk e privatizojmë, apo nuk e kufizojmë të mirën veç për vete, për mundohme t'ja për më gjdo kujtë që kemi mundësi japëtër. E kur bie fjolla për lojet e bashkunimit dhe ndihmës në nërësijat me zvete, vetë ajri që se kamerët e bënë këtë ndarje. Ndihmonë në punë të mira edhe në devëtshmëri, e mos ndihmonë në punë të këqia edhe në armitsi. Prandaj, kemi ndim të ndërësijat me zvete pozitive dhe të kërkuar dhe të lavdruar, por mund të ndim edhe e qërtuar. Andaj, ndim e ndërësijat dhe bashkëpunim i lavdruar është atëherë kur ndihmojmë me bo një punë të mirë, qëfar do kofte ja? Ose i ndihmojmë dikuj që aj me bo një punë të mirë në raport me diken, ose i ndihmojmë ati që aj vetë me ndihmojmë vetës ti, me qenë me i devatëshëm. Të dyja që në këto kuptime dhe bashkëpunimin. Do thotë, aje ka një projekt minimu dikujt, na i ndihmojmë këti që i minimu ati. Ose i ndihmojmë dikujt në familje, ose i ndihmojmë dikujt që me shokt, me miqasi, me njerëzit, me shoqërin, i ndihmojmë, i bëjmë i pjesë e ndihmës e ti. Ose i ndihmojmë vetë ati, ka nevoj aje vetë mu forsu, ka nevoj aje vetë për dëvëtshmëri, Allah o thotë edhe në dëvëtshmëri bashkëpunoni me zvete. Duke u këshëllu, duke bashkëpunu, duke u përkujtu e kështë të mëratë. Por jo mund imu në atë që është mëkat, ithëm. Wala ta awenu anel ithëm. Mos bashkëpunani me zvete në atë që është mëkat. Dikush do me bu në gjuna, po nuk është hala i bindën. Vjen dikush i thëtë, hajë se s'ka gale ta falë Allah. Subhanallah. Në që fëse aje bëna gjuna, edhe kjo që, për që ka loni fjallë, pa e kushtë vëmendje. E merë komplet gjunajnë e ti që ka bu gjunajnë. Pa jam mungu ati gjunajnë e vetë që ka bu apëtën. Në sajrë ka njerëzën, hajë më në qafë temë, hajë më si rije ti, hajë se s'ka gale. Ajë më basë saj i do këtë i thjesht këtë gjunajnë, e bënë gjunajnë. Nërsa ati vinë vazhdimir gjunajnë të Allah në rujtë. Ajë më së ndimani në gjunajnë. Ju duhet me enalë gjunajnë, për jo më ndimu në mëkatë. Edhe në armici me zvete. Ne du njerëz janë në prak të një konflikti, më spajtimi. Po nështë edhe kanë hinë më spajtim. Vjen dikush edhe i thotë, unë me konë së dikur që ja kësha lonë, unë ndikë pëse pëduranë, apo unë në gjithë që shtë, unë me konë vendëtën e kësha bo kështë, nështë asja kështë bo heqë kështë. Mirë po, shkakton që këto mundes dhe më shumë, Allah në rrët urejtja, më spajtimi, e përqore mes njerëzve, ta dinë se krejt gjunon që ka ndodhë pas kësoj fjole që e ka thonë, krejt e keqa që ka ndodhë mes tyre njerëzve, ose mes tyre grupeve të njerëzve, i vjen edhe këti që një fjole ka thonë atë. Prandaj, ka ndonë njerë një vrasje në kone Omerit Rjellanu në Jemen, në kryeqytetin e Jemenit, në Sanaa, për para, është vranë njëri në kone Omerit Rjellanu. Edhe, normalisht, ato aktin e vrasjes e ka kryer një njëri. Mirë po jenë akuzu për vrasje 6 njerës tjera. Edhe ka urdhu Omerit që të 6-et me marë dënimin. Ndërso njëri nga këshiltarët i ka thonë, o, prisi besimtarëve, ato njone e ka bo këtë mund. Po ata tjertë që është me fjallë, ato. Ka thonë Omeri, në qofë se krejtë san aja, kish me e thonë, ka i fjallë veç, që kish me ndihmu vrasin, kish a me i dinu të gjithë, ato. Nga njëre, ma dje shpeshere, aj që shtin, aj që thët fjallë, është ma i keqë, se vetë dërasin, se vetë vrasin, se aje pregadit, në më thonë, terenin, aje nëzit situatën dhe bën ambientin e përshtatën që mu bo krimi, ato. Andaj, Allahu në ndalën që në këto punë më unë ndihmu, apëm. Mas me ndihmu askujt në mëkat, as mas me ndihmu askujt në armitsi, apëm. Andaj, e para është lefdruar, ndërsa dyta është e qërtuar. Qka në ndihman që ta
kultivojmë sa më tepër këtë vlerë mes vete. Shumë janë ato pika që na ndihmojnë, por duam të pranojmë disa prej tyre. E para të ndërlozur që na ndihmon me lehen Allahu ta xhogjel me kultivu këtë vlerë mes vete është do të thotë njohja e njëri tjetrit. Jo më njoft emrin, apo jo më njoft ku ka shpinë, por më njoft gjendjen. Pa ja njoft gjendjen, s'kimo si më ndihmua ato. Nështë në mesin ton, ka njerë që ka nevoj për e qka përna nuk e dim, apëton. Pse nështë nuk kemi njëfësit mjaftushme për gjendin e dikujt, ose për situatën, ose për rëthonë, ose ku e dim, apëton. Andë e mirë musliman mu, njoft ma shumë me zveti, gjemati i gjamis, njerës të mahalës, mja njoft ma shumë halët një në tjetit. Jo në kuptim të kureshtjes e mu interesu për pun të huje, jo në këtë dritim. Por, në atë aspekt që, ndoshta njëri ka të lashe, po ju gjithkush flet për punët e tija, ju gjithkush ankohet, ju gjithkush kërkan, ka njerë që janë përmbajtur së ankohen. Mire me ditë se ka probleme me mundimu, nëse ka me për në ilaq, anë njohja e njëri tjetërit, në këtë rritim në ndihmon që me lejnë allot mundimu. Gjithashtot edhe njohja e obligimeve që i kemi ndë njëri tjetërit, adin që i ki bërshme një muslimonit, është obligative. Përnda dhe ka thonë pejgamberi sa sërëm, nuk është musliman i mirë, aj që flen i ngopur me bark të mbushur, nësë fqiu i ti është, bark zbrazur. Shikoja ka kontestu iman e ti, së më shoku musliman i mirë ti, në qofë se nuk ndihmur dhe nuk e ndan atë që kemi të tjere. Përnda i duhet mja ditë, mja njoft obligime që kemi dhe njëri tjetërit. Qëfar të drejta ka një musliman të une? E drejta e ti është, ndihme jam dhe ti. Kjo është e drejt e ti. Hak i muslimanit të unë është minimumë për. Na që ka mundësi. Gjdo aspekt. E treta që në ndihman, në ndihmu me zvete është të nërlëzër me luftu egoizmin. Apo? Edhe me mbil vetë në tunë shpirtin e gjematit, kolektivitetit. Nga se egoizmi, ban njëri mu mbil vetë në ti. Punë të mija i kam, zotin i mos, kam që kam i bo. Islami nuk lehen, kështë njëri mu mbil vetë në ti. Me u izolu, me menu për vetën e ti, por obligon që tjetojmë në bashkësi. Prandaj, nëso vendë në Kur'an, Allahu në thret në njëjës, e nëso vendë në Kur'an, Allahu në thret në shumës. Ma gjithë s'ka vendë në Kur'an, ku Allahu thret në njëjës. Shumice e obligimeve dhe thirve janë në shumës. O ju që keni besuar, nuk ka o ti që keni besuar, ty për të latë, gjithë ku ti, jaja, o ju, që kanë dihma unë, shumës, o ju që këni besuar, o ju që, o ju njerës, o ju bita ademit, shumës. Apo, që të mbjellë në zemër dhe në shpirtin e kolektivitetit dhe bashkësis, nga se nuk mund të jetojnë nështë posë kështu, bashkë. Andaj nuk duhet që këj bashkallak të reflektohet veç në aspektin fizik. Bashkë jemë, që asë përna shajat, që në ullë, nga të ngatë, jo veç kja, kjo është shumë simbolike. Po shpirti i bashkësis dhe i komunitetit është kur çdo gjë është bashkë me të vërtetë. Edhe problemet, edhe të lashtë, madje edhe mirësitë i ndojnë bashkë. Prandaj, do thotë, na ndihmon mbjellja e shpirtit bashkësisë dhe unitetit dhe luftimi i egoizmit dhe individualizmit. Gjithashtu ajo që na ndihmon të ndërlozëm të ndihmojmë mes vetë dhe të bashkëpunojmë është të shpesojmë shërim të ka Allah i manuar. Sa ka përmtu Allah është problem, për dikën që i gjinë dikujt. Mi aftën e që e ka ma herët. Allahu vazhdimisht i ndihmën njëri, diri sa kjo ndihmën këtë. Dhe gja, kjo njëri që ti po i ndihmën. Këti dikush ka minimu. Allahu gjenë leual nuk ka me braktis këtiri pa i njimu, se kjo është në zarë. Por ta shika, a je ten që ki me marë se vapën e kësë ndihme, apo ka me qenë dikush të tërë. Që kjo është? Dikush kam ju gjindë ati, nga se përderisa aje lutë Allahun, i drejtojtë Allahut, Allah nuk e braktis. Por shiko a kime konë tjej që kime korë këtë sevap, apo dikush të tërëpër. Kjo është në këtë botë, do të që Allah në dihmanë vazhdimisht, por në botë një, shiko që ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka thonë, kush ja hek një breng dikujtë, e ka gale, ka të lashe, të s'ke mundësimi një mu kush e më veç si gase, vallë e ka me kalu kja, me lejën e Allahot më adnum kjo ka përsan. Qe kur që më shumë, një fjallë a thush. Po e qlira njeri me një fjallë. Kërë një fjallë është me e shtrejtë se kështë sa pare. E qlira njeri me një fjallë. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush e qlira një musliman këtë botë, për qëfar do brengë?
e çliron Allahun nga brengat e ditës gjykimit ato apo. E sa kena me pas brenga ju në kjama, i kena cek plët, kër kena folë për botë nga heretit. Andaj, qliraje vetën tone, duke i qliru tjerë. Vëllaj, kër kuj si keni mu ma shumë, se vetës tënë dhe kur ti një më ndikuj në përën. Orë të vërdej se këti ju ke gjinti, po ma shumë ke gjinti vetës tona. Prandaj, djetarët thonë se, për shamën për sadakan, kër ti jap dikuj sadak, kanë thonë se, aj që jap sadak, aj më shumë, ka nevoj për sevapin e sadakas, se fukaraja përve sadakan. Në këtë rast e kemi dy përfitime. Fukaraja përfiton për sadakas, edhe ti përfiton nga shpërlimi i sadakas. Kush ka fitu ma shumë? Ti që ke dhonë. Kush ka ma shumë nevoj? A aj për atë sadaka, ti për këtë sevap. Bëllaj ti për këtë sevap, ki ma shumë nevoj. Prandaj, kur të kujton njëri shpërlimi dhe sa fiton, me lejnë Allah të kjo e motivon që, dhe më thonë, me mbjellë në vetë në ti, domthonë, këtë vlerë të lartë dhe të rëzimit moralit. Dhe e që i ndimon gjithashtu njerit, domthonë, me mbjellë këtë vlerë, ta shim pikat shumë ta, por për fond me përmen një pik në lidhe me këtë qështje, kanë thënë djetarët, do thotë, luftimi i mendimadhësis. Ati e thash i egoizmit, këtu i mendimadhësis. Ka njerë njerëzit, domthonë, kanë mendimadhësi. Edhe thot, unë këti si një mëj kur, apo unë ose unë për punë të mdoja, unë për kësi punë tjeshta, apo nëse ka shpërblim edhe ka sevap, pëse një nuk garon punë të njëra. Prandaj, shiko pejgamberin s.a.s. Ndihmon të në punë të shtëpis, që ka kogale ka era të. Ndo të shpeshër vet me pasru kasullën. Edhe pëse dini se ka pasë vështë një gru, ka pasë ma shumë. Për që thot, vetë e pasën e kasullën. Ndo dhe shpeshere, vetë me i kipë nëllët e ti, këpucat, me i pasru. Së është nënqmim kjo? Për iso është nëndim të dikujt, dhe ka për këtë shpëvlim, nuk e kështë e kompleks i dërguar i sasallem me ndimu. Pse, pëse ishte modest? Nësë aj që me ndimad, aj që ka me ndin lartë, apo aj, do të thot, ka pengesa me një mu njerëzve. Duke filluar nga familia ti e pastaj në vazhdimësimet e tjera. Andaj, evitimi i mendjemadhësisë dhe luftimi i mendjemadhësisë dhe modestia të ndihmojnë me u ndihmu me tjerët. Dhe përfund një dy të shembuj që në ndihmojnë në këtë drejtim. Sa njës kam bashkëpunu me zëvëdim punë të mira, kanë sjell në jetë projektet më dhaja. Shumë. Sa dikush vetë ka dash me bo, probleme ka pas me ja dalë. Vetë, fështirësh me dalë. Njëri vetë e ka fështirë me bo. Andaj, qabja, a është përëndësi, a është projekt i madhë qabja, ndërtimi i qabës, a është projekt i madhë njerëzor, shumë nga projektet më të mëdhat njerëzimit është ndërtimi i qabës, nga projektet më të mëdhat në tokë është ndërtimi i qabës, nga së shtëpia Allahut, sa i badeti, këthimi, ka jo, kibla, kush e ka bëtë? Kanë bashkëpunu babë dhe djallë, Ibrahimi Elisa, me ismesim, kanë bashkëpunu bashkë, andaj kanë ndërtu. Për këtë arsye, kur ka arë kua me ndërtu qabën, ka arë Ibrahim e rësëm tek Ismaili në Meke. Edhe i ka thonë, o birë jam, Allah më ka urnu me ndërtu që tu një shpi për ta. Për më falë, andaj, apo më dihman, që i ka i ka thonë, apo më dihman, kërë qëshja, andaj, Ibrahim e rësëm, me djallën ti duke bashkëpunu, ka dalë një projekt madhor, që e ka më një qabën. Gjithashtu e dirë në surën Kef, Dhulë Karneni, duke shëtit në përbot, ka artë një popull, që kanë qenë siklet, kanë qenë telash e pini popullet tjetër kriminal që kanë arë vazhdimisht, kanë plaçkit, kanë grabit, kanë marë për tyne edhe kanë thonë, o Dhul Karnein, apo në ndërtan bërë një pend që tu, që ti i fuqishëm ki ushtri, ki dije, me në ndërtuni një murë të madhë të që në mbron për këtyne zullum qarve. Qëka ka thonë Dhul Karneini? Fe e inuni bi kuwe, e gjal bejne kumu bejne hum, rëdhme. Tha, ndihmani ju mu me fuqi, unë e kom menën, unë e kom përvojen, apo unë e kom dijen, po më vjën fuqia. Unë e tash nuk puna mi lodhu shtarët e mi për këtë punga, se në kanë me vazhdo ma tutje. Po në qofë si ju më ndihmani, apo unë ja dalë. Dhe pa dushim se ata fuqin fizike kishin, pa ata nuk kishin ide që shmja bo, nuk kishin dije. Edhe këtu u shkri ideja, dhe këtu u shkri dija zbashkë me fuqin fizike. Dhe që fa mdo dhe? U dëbuan përjetësisht këta kriminal që
plaçketin dhe grabetin këtë fshat të shkrej që s'kish mbrojtja. Pa në shikoj që fa projekti madhor, soli kush? Bashkime. Andaj jo të gjithë e kena dijen, por jo të gjithë e kena aspekti material, por jo të gjithë e kena aspekti fizik. Pra ndaj bashkunojmë me zvete për me dalë projekte mëdha. Si kur se thash, ka dalë Ibrahimi e që me Ismailin, e ka dalë Dhulkarneni, e shumë të tjera, e në veçanti Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, e shini se në shumë projekte madhore, ishte bashkë me ashabët e tjepë. Madje si kur se ceka, ka thonë Aisha radiallahu anha, kure kanë pytë, si ishte pejgamberi sallallahu të shpia vetë, që bëjke? Ka thonë, kanë e fi mihneti ehlihi, gjindi për punë të shpis ti. Ose qepte, ose fshinte, ose blente, ose i krynë të punë të shpis vetë. Hatta idha kane waktu sala, deri sa thyrë të mezini për namaz. Kur thyrë të namazi, i lenë të punë, tash vakti me shku në gjami, edhe u përgjigjej obligimeve që i kishtë në Allah të manduar. Andaj bashkëpunon të me familën e ti, këshilohej me sahabet e ti, andaj ishte gjithmonë në ndihmë dhe kërkon të ndihmë për të tjerve që sa më mirë dhe sa më në mënyrë të përkryrë, të kryrën punëte e kësaj dunjoje. Edhe sahabët e di kështu të ishën njerëzit përgjësisht, prandaj sa njerëz kanë bashkëpunuar me zvete, janë ndihmuar me zvete, me këshilla, me projekte, thash kanë bashkuar mes dijes, mes përvojës, mes ideve, mes fuqive, materialet fizike, gjithmonë ka pas bereqet në ato punë dhe gjithmonë ka qenë projekte shumë më të përkryera, shumë më të përsosura se kur dikush ka dorë veç vetë me bu. Veç vetë është problem, nuk mundesh, i mangët ato. Andaj na mëson shëriati, na mëson islami që të bashkëpunojmë mes vete. Në çdo aspekt, unë i ceka tri ato mos i harroni apo, tek sprova, tek punë të dunjas, edhe punë e ahiretit. Këto duhet me shiku, ku të mune me unë gjitë, me ndihmu dikujt që Allah të në ndihmon neve. Të qoftë ka shumë këtim që ka me folë, por në kuadrë të asoj që kemi caktuar dhe të në këtë kohë pas sabaj të flasim, menoj që kjo është e mjaftushme për këtim. Allah unë e bof që të ndihmojmë me zvete dhe të jemi gjithë mundore zgjatur për tjetërin, që Allah të zbret me neve rahmet dhe Allah të në ndihmon. Me ka që për i do fundë, Allah ishë për lefët, wa sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallam të simi këthirë.